Të dashur miq, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të lini komentin tuaj në video tona. Armaldo Klogjeri ka qenë i ftuar së fundmi në Dancing with the Stars Fan Club që prezentohet nga Kiara Tito. Pak pas nisjes së intervistës, Armaldo, ashtu si të gjithë kurështarët e tjerë, donte të mësonte të vërtetën live për shtatzanin e Titos dhe në emision nuk kanë munguar nga cmimet mes të dyve. Doja të turoja për shtatzanin, nuk e di nëse je apo jo, por kështu thuhet, kështu kam dëgjuar, tha Armaldo Kiarës dhe nëse është të vërtet, të uroj gjithë të mirat. Më pas moderatorja e kaloi bisedën me një herë në një temë tjetër, duke mos u zbuluar sërish se si qëndron në vërteta e shtatzanin. Sësaj. Ajo tha se do të flasit një ditë tjetër për këtë temë, dhe se sot ishin aty për të folur vetëm për maestron.